Përshëndetje të përzemërta për gjithë ju bishikues të emisionit Privemi i Mbrëmës dhe mirë se po takohemi sërish bashk edhe këtë diel. Materiali për mbrëmjen e sotme e fillojmë me një krye lajm që ishte këto ditë që do t'i lëm pas, lidhur me dhunën fizike që denoncoi Arbenita Karshi Feros. Ndërkaq Prive ka siguruar edhe raportin e prokurorisë ekskluzivisht me të gjithë rrjedhën dhe detajet, çfarë ndodhi saktësisht në 11 korrik mes çiftit. A janë duke shkuar ata drejt ndarjes dhe të gjitha detajet e tjera. Mes tjera do të kemi edhe versionin e avokatit të reperit. Ndjekim bashkë në vjem materialin e parë për mbrëmjen e sotme. Mëngjezi të martës do jepte një kohje tjetër raportit të një prej çifteve më të pëlqyera, Feros dhe Arbenitës. Vetëm 2 ditë pasi Prive raportoi për një krizë, situata mes tyre degradoi në atë që duket se do jetë gjendje pakthyeshme. Ndonë se jemi mësuar që të raportojmë shpesh për krizë mes tyre, ngjarja 11 korrikut ishte agravimi më serioz. Arbenita denoncoi në polici bashortin e saj nën akuzën për dhunë fizike. Dinamikën e ngjarjes e jep prokuroria në raportin që Prive e ka siguruar ekskluzivisht. Ekziston dyshimi i bazuar se, më datë 11/7/2023, rreth orës 11:30, në Gjilan, në banesën familjare i pandehuri me dashje dhe me qëllim të ushtrimit të pushtetit dhe kontrollit, cënimit të dinjitetit, tek e dëmtuar a bashkëshorti e tij, Arbenita Shabani ka ushtruar dhunë psikologjike, fizike dhe ekonomike në familjen e kundërshtim me nenin 2, nën paragrafin 2 të ligjit për dhunë në familje, në atë mënyrë që për shkak të raporteve të përkeqësuara për 3 muaj, e dëmtuara i kërkon të ndaheshin dhe të merrte vajzën. Gjë që e revoltan të pandehurin i cili duke mos pranuar ndarjen, fillon të shfaqë agresivitet duke bërtitur dhe i kërkon edhe një shans. Por kur e dëmtuara e refuzon, i pandehuri revoltohet dhe sulmon fizikisht duke e goditur me grusht në shpinë dhe kur e kupton se e dëmtuara po e incizonte, ja merr telefonin nga dora dhe ja thyen për dysheme, duke e kanosur me fjalët se nëse e merr vajzën e shkon në Angli, ka me të vrarë, e që me veprimet e tija të dëmtuarës, po shqetësonon dinjitetin i shkakton dhimbje, frikë dhe shqetësim të madh emocional. Në seancën e tejntës, reperit ju shqiptua masa paraburgimit prej 30 ditësh. Por çka ndodhi konkretisht, sipas versionit të avokatit Sherif Sherifi, i cili e mbron reperin? Po është vërtet që pardje ka qenë një kërkesë prej klientit tim Fenomenit Shaboni, i cili është arrestuar, përkatësisht shoqëruar, mandej arrestuar në stacionin policor në Gjilan, me pretendim se dy shoqë ka kryer veprën fenomen e dhunë familje. Edhe mandej kemi shkuar në stacionin policor me të cilën edhe ka filluar intervistimi, kimse i njëjti ka pasur në mosmarrveshje. Megjithëse unë në terminologjinë juridike më tepër kisha quaj debat se sa mosmarrveshje, edhe pikërisht ky debat është iniciuar nga ona e bashortës së Feros, modeles Arbenita Ismaili, përkatësi Shaboni, sepse ata tani për opinionin e gjithëve që janë të kurorzuar dhe kanë emrin e Feronitit, të thotë Shaboni, dhe pretendimet e saj kanë qenë që nuk po funksionon me bo një zgjidhje, po kushti kryesor i saj ka qenë që me e marrë vajzën. Realisht ajo ka ardhur natën, një natë para natës kritike në Kosovë, sepse ajo si që dini jeton dhe vepron në shtetin Anglis, dhe ka orë në Kosovë dhe kërkisa kryesore dhe vetme, dhe këtu ka fillu debati, ka qenë që me morë vojzën e përbashkët që kanë Feroniti dhe Arbenita, me morë vojzën dhe kërkisa ka qenë ku janë pasaportat e vojzën. Dhe këtu ka fillu debati, që pse, që ka pëndodhë, edhe e ka morë me që në thonë me siklet, këtë varpune dhe këtë fillon debati, thot nuk ka nevoj vojzës, sepse ne jemi të jetu këtu dhe për njoftimin tuaj ajo vajzë është rritur nga Feroniti dhe nona e tij që 2 vite e gjysh, domethënë sepse Arbenita jeton dhe vepron. Ai vjen 2-3 vikendeve në mujt, vjen për vizit dhe përsëri shkon me punë saj. Kështu ka qenë fillimisht ngjarja. Duket se gjërat mes Feros dhe Arbenitës kishin marrë tatpjetën prej të paktën 3 muajsh. Megjithatë, ajo që solli në pikën e vlimit ishte betejë se cili prej tyre do e merr vajzën. Në princip, edhe sipas vetë deklaratës Feronitit, po edhe mbas të rrethonave të krijuara, lënd nënkuptohet që qëllimi i saj ka qenë vajza, sepse
motivi që ka qenë vojza për me mor është e argumenton edhe kërkesa e pasaportave, sepse vojza e tyre ko pasaportet të Macedonisë dhe si që dini Macedonia është shtetë që e gëzon liberalizimin e vizave dhe kitë të rëthona dhe më thonë vinte një përfundim që qëllimi saj ka qenë me mor vojzën. Si pas avokatit, në lëndën e prokurorisë themelore në Gjilan, ka një kontradikt. Në rostet kur ka dhunë familje, veçanërisht e dhuna fizike, po flasmi sepse si pas ligjit mbi dhunën familje, ekzistojnë tri lloje të dhunës familje, dhuna psiqike, fizike dhe ekonomike. Po në këtë rast, Feroniti dyshuat për dhunë fizike, kinëse e ka goditur me grosh në shpinë të dëmtuarën Arbenitën, dhe mandej është kërku ndihma e policisë dhe kanor, edhe për njoftimin tuaj, Feroniti ka qenë shpe duke flajtë kur kanor policia, sepse nuk e ka një vetën asë një kashore të rrezikuar, ose që ka kryu ndo një vej për caktuar. Dhe, dhe të në këtë situata, edhe ligjë dhe mekanizmat të tjera regulojnë që nëse kemi të dëmtuar, dhunë familje, ose femër, ose burë, sepse dhunën familje nuk nënkupton vetëm dhunën e burrave karshi grave, po sepse kemi sidomos fenomenin e grave që shkaktojnë dhunë ndaj burra, është në shtime si pas statistikave, dhe në këtë rast, me patjetër duhet të angazhojnë të gjithë mekanizmat, si që është zyra për mbrojtjen e viktimave, si që është qendra për punë sociale dhe mekanizmat të tjerë. Dhe nëse ka dhunë fizike, goditje e kështu më ra, me patjetër duhet të të merë tretman në institucionet përkose, si që është ambulanta apo spitali rajonali Gjilan. Në këtë rast, e dëmtuara dhe prokuroria, gjykata, shkresat lëndës, nuk ka raport që e njëta është dërgu për tretman në qendrat përkose, që do të thotë që në mungesë të raportit policor, nuk ka argument që mund të abindë të lindë gjyqë që është shkaktu dhunë fizike, që do të thotë që nuk ka fare dhunë fizike. Por me gjithë ato me që prokuroria ka nxjerrë akt vendim për zhvillim të hetimit, na jemi dakord që ato hetime do të zhvillohen, por jo në mosën e parabërgimit si që është caktuar, sepse për njëftimin tuaj sot kemi marrë vendim me cilë i është caktuar mosën e parabërgimit për 30 ditësh Ferenc Shabonit. Është paradoksale, prokuroria me rostet e kërkesës për caktim parabërgimit thotë se po të gjindet i njëti në liri mund të ndikojnë të dëmtuar apo dëshmitar. Në këtë rast është vetëm një dëshmitar dhe ajo është nëna e Ferenc Shabonit. Dhe si dëshmitar, si pas ligjit, është e lirë që të mos dëshmojnë, përshka raporteve familjarë. Do thotë prokuroria nuk ka fare prova me të cilat mund të artikuloj këtë kërkes dhe të paraqet eventualisht ngritje të ndonjë akt akuze. Është për çudi që gjykata ka provu si tillë, por unë shpresoj dhe besoj se na sot do të parashtrojmë ankesë në gjykatën e apelit dhe besoj që gjykata e apelit do ta merë vendimin e drejtë e që për nivel si vendimi i drejtë do të konsiderohet ndërprerja mosës para. Kemi në nënvizu se është shumë paradoksale, ku thot prokuria ka më shumë gjasa që të ketë kry, se sa mos të ketë kry e që mbështetet në provat artikulushme. Do thot ka me gjasa, nuk mund të fillohet ose të paraburgoset një person. Ka më shumë gjasa, se sa më. Por unë mendoj që ose ka qenë gabim teknik, se së du me besu që ka qenë gabim profesional. Por më tepër mendoj që është gabim teknik e që për këtë gabim teknik ndë që dikush duhet me jop këtë përgjithë. Momentalisht, nuk ka hapa më tej për nisjen e shkurërzimit. Procedura për shkurërzim bën pjesë të procedurat civile, nuk ka të bëj me rastin aktual cilindimit të trajtue, ajo mundet me ndërmor një iniciativ të tilë, ose të përbashkët, sëpse shkurërzim mund do me marveshjet përbashkët bashkërve, apo me padi civile. Deri më tani nuk kemi, asë nga ona e Feronitit, asë nga ona e Arbenitës, të pak të nëzurtareshë në është paracitë ndo një padi për shkurërzim. Por është qështje tash komplet e procedurës civile që në momentin që janë pol të interesu munden me marveshje ose me, por momentalisht nuk ka. Asaj përket rujtjes besimit edukimit të fëmijës, asaj përket shkurërzimit të mes të bashkërve. Me gjithat prive mëson se kjo është hapi i radhës që Arbenita do ndërmarë në konsulta me një prej avokatëve më të njohur në vend. E gjithë këtë meselje, reperi po e përjeton rënd. Emocionalisht Fera është në gjendje të mërzitur dhe veçanërisht për vajzën, sepse është shumë i lidhur me to, edhe në aspektin e padrejtësisë.
për shkak se ju e thate dhe më herët që Ferrosh Rosher është ballafaquar me drejtsin, edhe kur ka qenë e përmbushur vepra ose elementet e vepra për të cilën ai dyshohet se ka kryer ose është akuzuar, Ferrosh në mënyrë pas konsultimit me mbrojtësin e tij në mënyrë korrekte ka pranuar gabimet ose veprën për cilën është akuzuar. Mirë, po në këtë rast nuk është përmbush asnjë element i veprës me nënë dhunë në familje, asnjë formë dhunës, as ajo fizike, as psiqike, as ekonomike, dhe për këto dy arsye, domethënë mërzia ndaj vajzës dhe për shkak të padrejtësisë që ai mendon dhe gjithashtu edhe unë mendoj njëjtë që është e padrejtë që të caktohet mosha e paraburgimit. Prive tentoi të kontaktoj Arbenitën për versionin e saj, ajo ishte paqasshme. Përmes rrjeteve sociale, u shpreh se për drejtësi, teksa nuk vizoi se ajo dhe vajza janë mirë. Ndërka që reperi, foli përmes një postim në Instagram, po ashtu dje pas dite. Fero apeloj tek Arbenita që të mos viktimizohet duke pretenduar se ajo ka keq përdorur durimin dhe lirinë e tij në maksimum. Ajo që dihet me siguri është që dyshën e pret një kalvari gjatë procesës gjyqësore në vazhdim, teksa raporti i tyre duket i pashpres për një tjetër shans.